studio me vazhurri edhe në programit në mësatirin e dytë që kemi sot për juve, një djalë me super energji, që ka njës rrugtimin me muzikën edhe që pojetës gogja mirë. Florent, mishë nga ka në studio? Falem dhe që këtë dytë më olë. Qështë kemi me dispodimin, Florent? Mirë. Qështë ke ka lukë të ditë? Mirë. Pritreni që këtë kështë në gramja, apo të pëlqanë atmosfera në Pritren? Po, jo, ka në gjithë. Je po në gjithë? Qëka të pëlqanë ma shumë të Pritren? Ne, jetë edhe njerëzit. E ushqimi kështë atë pëlqanë? Po, paka shumë. Paka shumë. Urime për qështë ka shku, fakt nëse në ataku prej projektit të parë që e ke lansu. Qështë ece krejt projektit dritash? Ka ecë mirë, i ka bo 111 klikime. 111.000 klikime. Edhe po. Edhe të ka pëlqy, fakt komentet e njerëzve, qështë kanë qenë? Po, ma mirë. Në ka pëlqysha, dhe njerëzit kanë shkruajtë normal kritik, pa dhe është dhe njerëzit kanë shkruajtë sa të mira. Sa në të mira. Ta është jetu e brua dhe ku angër e dyta, eh? Po. A je bu gajtë e? Së qesa ma qej, parë zhët ma qej. Me e pësu e ta ka me shku në studio. E sa kohë e mbo që ke publiku projektin e fundit? Dy javë, tri javë. Dy javë, se edhe, si ishte titulli i këngës? Benzo. Benzo, apo. Je përkujdes edhe vetë, ose që shka shku pjesa e gjërimeve, videoklipit, ekipa, ke pas vështërsi, apo gjithë shka ka qenë gati dhe super? Ja, gati shka ka në kërgjë, po nuk e ndimu në nërgjë, e kërgjë ta. Edhe tash të rgove që gati është edhe një projekt tjetër, dhe tëtë nuk ka të ndalur. Shka? Êshtë gati edhe projektet e tjera, po nuk ka me pas të ndalur shtu projekte. Projekte nga ti. Nuk po një kujtesa mirë. Po muzika i ka fajt. Po muzikës. A e tu qitë kanë këshumë shpash për më duket? Qëtash. A ke pjanë krejt verën qëtu me qenë dinamek? Tash dy jëmë të i bërë për qëtash. A ka në publiku dy atë për një arë, apo ki milion pak kohë? E, milion kohë. Milion kohë. Qëfar teme kanë me qenë këto dy kanë të reja? E po arë anë mësumë për veturat, atmosferën, jetën që te bëjnë? Dytë në këm lidzu qëtash komplet që sa erdha të kënej ma qëj. Vish di shka për Hennessy e për qështësene. Që si tema që i prekupojnë të rita, po? Po. Florent jeton në Gjermani. Po. Edhe a menon me bona i bashkune me artist Gjerman në shta, po do mbesh Shqip njerë, me Shqiptar? Qëtash njerë për njerë në një po, po jo shumë, e ma vonë po. Ma vonë po. Edhe hajtë tregojnë atash prej famës që ke marë. Qysh jetë a pasi me kënë këngëtuarë edhe masi që jetë u marë me muzikën, sot ka ndru? Kur gjë i që njetë kam jetë? Qikajt apo të guzin ma shumë, ma paka? E ty burët apo të nëllëcin? Unë nuk po kënoj, unë nuk kënoj, më shumë këngëtuarë. Po në ti në televizion je? Po në shumë këngëtuarë. A, shë ka derë të televizion ma shumë fanë, si kërë unë e kije. A, po më duke që jenë të e ngutë, dhe tëtë. Jo. A ma shumë Kosova në Gjermani? Ka dush. Ka dush? Ka dush. E ku jenë ma të mira, qikajt? Në Kosova, në Gjermani? Brazili. Brazil? Edhe Brazil po të ngutë, në? Po, mëre. Vala mire ki, Brazilianë të në shumë mira. A ke me marrë naj klip, naj modele Brazilianë, kështë? Shirëm. Po? Na, shta, s'dijet. Po, të e naj kanë, pse jo, si djetë. Verës ma mirë me i marrë, kështë modele. A ke me qenë projekti i radhës, diqka ma veror, ma ritmik? Qëka dhe njerës, të s'pranë në intimë? Po, ta për Hennessy, për pijet, me gjallës kështë të taman si Benzo. Kime gjiru, ku kime gjiru kipët? Zdijet. Hallo ase dërë, në? Shpontan në nivej, nuk i bëj me flan. Okej. Me shpontan do një ma mirë. Qëfar muzike i kanë gënë ma shumë qëtash? Qëtash acetit se i kanë që dikon, dëngjonit, qëta dyje, qëta... A ka dhe ma shumë pësini... A kështë bu ka angë me azetin? Po, mërë. E ti a kështë bu me azetin? Po, në zdi me knu, bra. Po, nëse kështë dit me knu. Po, së po mojat me imaginu, së në zdi me knu. Kështë është nëjë televizion i famë shumë, shumë i famë. Po, kështë bu ka angë me azetin, që? E, që? Qëka po të pëllqenë ma shumë, do shta, me këndu? Qëfar zhëndi, ma, diqka ma qetë, apo baljada, apo me repovat, apo qka? Me repovat, me repovat. Me repovat. Ka pëllqy gjithë muzika? Po. Gjësë jetë më një ngej. A mere të kërë shpemë muzika, ti e këmë tari parë, familja? Ja, po të shumë. Ti e i parë, ja? Po. Cilë është artistë që ti përfërumë? Cilë të pëllqenë më shumë ti për muziken që e banë? Hajtë një artistë edhe një artistë, atë Kosovës. Aceti edhe Tajna. Aceti edhe Tajna? Po, normal. Interesant. A i gjej koncertet e tyna? A shkojnë edhe në për koncertet ku ata i kanë që performojnë live? Ja, ma s'kom ku për ata.
Kiko, a të pëlqen shumë ti me majt koncertet ndaj? A ku e kishe majt koncertin e ëndrave tua për shembull? Në Prizren. Në Prizren. Po, më le. Çto nove? Ja, ja, në Infinity. Është në vend pak më ndryshe. Tregove që veç projekte po vijnë prap edhe a vendos ndoshta sa përfshihesh ku mu xhiro videoklipet? A ke dëshirë më shumë në Gjermani apo në Kosovë? Në Kosovë. Në Kosovë, këqap. Okej. Okay. Interesant. Qa bërë ma shumë kur je në Kosovë, se po më duke të është ka të bjene dhe me ardhë ma shpesh? O, vish e ama, shkëj, shka kam termine, dalë natën, shkëj një për kloba, që se se ama. Ajde, ku të pëqen me shku ma shumë në shtar? Me Hunger Book. Me Hunger Book? Ma. A e kina i bankë shtu të preferun? Qa ju shtu të preferun? KFC. A s'ki në Gjermani KFC, a? Po, ma ka. E pse dhe këto KFC? Ha flip, se s'po janë flip, për shambull, ja, pasoj. Flip, që bo, pa më pritë zekat. Edhe atje i kom. Edhe atje i kjo? Krejt i kjo. Hajt, hajt e lojna ushqimis, ta shemi unë tue, du të mi thonë Burger Kingut me na pru diçka me hunger. Po, të lasim dështë pak për muziken, a provon me shku tekst të vetë, ose a ke dëshirë në të ardhën mu marrë dhe me tekst, apo ke dëshirë zërë dikush tjetër, po, me i shkru? Unë i shkru i vetë, e ta një vesh pak i ndryshojna. Qka t'inspiron ma shumë me shkrukojnë? Qka? Ka e marrë frymëzimin, ka inspirosh, ka t'vini ditë që me shkru një tekst? Pi krejt dhe im që rëllë, pi njerëzë krejt, qa i ngëj krejt. E shush një janë Gjermani, në fakt shpe presin kështu këtë qasjen të ande me musikë. Mirë, e ngojnë krejt. A te epi nëjë kritikë, ndrysho diçka që shtu ose... Po. Edhe i pranon me shumë po, sportivitet, apo? Normal. Nuk pengojnë. Qa është komenti ma i mirë që e ke marrë, se pedim që të shkrujnë, vazhdimesh njerës ty. Cilës komenti ma i mirë që e ke marrë? Nuk e shkrujt njerëzit shumë mirë e ki bo me vjetët tu e kësi seme. Ska njoni së vishë unë ka shkrujt njoni, krejt, atë i shkrujt i ke shkrujt ka duple, ka shumë me shumit. A ke shku pushim a ajdo a joni, ari e tu marrë vishë me projektet? Po, ma kam shku pushim, a ku marrë tu? A pushimin këtë e bëjnë? Po, normal. E këzona me ndonë që përshimet jam veç kur shkojsh në dejte. Po, dhe kjo kështu. E nuk e din që mërgjimtarës. Qa, qka jo mënë? Kjo veç këtu u pësu e, që pësu jashtë. Kjo... Po të dhëtë me... Po të dhëtë me që të gëmë në shumë. Kjo nëse shkon e ka jashtë, mullë me thanë këtu e ka përshimin edhe. Po nuk e fatë... Po më Prizran, vëlla mire kim. Prizran, po marrë për përshimon. Po në e mirë. A të pëlqen këtu? Po, ama unë se konzeroj pushim pa shku në dete. A ne, shka në dete? Po ti kena dru venet, Floren, ti po më bon pytje mu ma shumë. O, në shka dhe. Si ka zetuar jo, sa në s'ka dhe, bashku knaqëm. S'ka lidhë, të jajna në studiu bashku dhe po bashk bisedojna. Ti pyti kjo pytje. E mad. Floren, kur ki mu këthy tash në Gjermani dhe sa dit kam betë këso? Ko, u ka, shumë, në shtatarë kam janë e shkollë dhe zdej qëtërë. Dhe thot, në Kosovë kem ma shumë dëshirë me najtë. Kje shushin të madhë dhe këto? Kom pak a shumë. Sa me thënë. A i ke familjar këto? Kom prej familjës e ki? Ja, të familjës. Vish edhe në gjy... Një agjëm kam jetë këtu. Okej. Edhe krejt ati i në meni katëm. Do shta më nga të rëgu për fund e Florin ti edhe njerë. A ka ndë një datë sakt kur këmë dalë projekti radhës? Se të din ata që e veç të ngojnë, ka dëshirë dhe me ditë. Ta është dishe të apsoj. Ta është disa të gjerojna, disa të frejna, disa të në dhëtë me këmungë, plus. Ani, hajtë bëje sot jenë Kosovë, da një të presim edhe njerë një të disë të rëndë në ardhë. Ka? Kryje, sot i halua në Kosovë, pa shku në Gjermani, po? Edhe ta një të thiri ma pet një të disë. Ani, ma, edhe bëj pyqje për veti taj me të vetyje. Me vetë mu? Po. Ca po të pëlqen që po përgjish në ama, mirë si misa feron. Se jo. A ta lua emisionin ty edhe kujtesës krejt. Ani ma? Ani ma? Së ki problem, dhe më thonë me ulejsh në dytë bashkë në emisiona. A i vish pytje qëmi, unë i ledzëj. A pytjet ja, du të me t'linë pytjet vetë, ti që mos më përgadi, që nësë përgaditëm e veç për... Qa Florent, bashkë me moderimin, po t'a jap edhe një dhurat. Dhe me thonë ti dy dhurat a i tu i marë për emisionit. Miksera? Blender, prej të falet. Qa shua kjo? Se ti s'ki ko me hongër shumë, nështë atu marë maskanëve, veç i shry frutat në këta shumë shpejt, edhe e kry një recetë. Ja ve se më hohët me vëtë ka po hajë. Qa po thaj? Ja për ne unë, s'ka dhe. Ani po për mami, ndërgaja mami që kësë duraj. Ani. Falim diri shumë Floren që ke ardhë. Falim diri. Edhe të presim prapë. Me ardhë misafir. Ose unë misafiret e të më ndej. Ani dhe? Që ishtë du? Në Gjermani, thash ka më ardhë shpejt në Gjermani e këzona dhe... Mundë një atje me mbajt dhe emision. Ta ne mund me thanë ka... A ka në pëshim. Falim diri shumë Floren të dhe njaj. Falim diri, që kemë këtë gjithë ardhë dhe që.